A duhet kemi rrugë për makina? Po. A duhet kemi kursi për bicikleta? Po. Po mirë, trotuar për njerëzit, a duhet kemi? Një qytetar thotë jo. Shumë trotuar i madh këto, ha? Po. Ai është i vogël. Po pra. Është i vogël. Si ta zgjidhim? Pse janë trotuar? Sepse se të në trotuar. Trotuar pra çfarë trotuar i lehtë të shkresh, ai? Po ke drejt, fal, fal. Pse se janë trotuar? Po trotuare kam me shku, ku ka trotuare? Se s'kam, që trotuare ke këtu? Po e shok ma për njës dhe qifin ku njëmë, nejshë. Ja, kur dhe? Nga që s'ka, po bro. Po, po jam në trotuar. Po. Po bra po të kjo trotuar i ma. Po, fix. Po e më s'kam se të teme e më rrugë e fare. Te trotuar i ma, ti e di ku është trotuar i ma. Në trotuar të lutëm. Edhe fëmijën. Jo, po sjeni. Ku është trotuar i? S'ka trotuar të. Po pse? Kështu është bërë la praka. Si kalove? Jo në mes rrugës, trotuar. Jo, mos es mes rrugës, nëse makina gjëra, them trotuar, a kupton? Që sa ke trotuarin këtu, pik menja. Zonjë, ju lutem në trotuar. Që ka trotuar? A dhe mundim bo pak? Quna në trotuar, se kalove makina. Që sa trotuar keni këtu? A ashtu? Zatrin, trotuar! Si kalove, në trotuar të lutëm. Hyp trotuar. Ase, kjo është pjesë shumë e bukur, shiko sa trotuar që ka këtu. Hyp trotuar. Po ja ku e ke trotuarin me. Jo me sështë i vogën, ja. Gjithë këtë trotuar këtu. U, që ka i vogën, në falë. Po të shne e këtë trotuar ka që ma thtu. Po i vogën, këshu, këtë rrugë jam. Jam në trotuar. Po të këtë trotuar i ma thtu. Hajde se këtu më ke. Hyp në trotuar. Po është rrugë për makina. Hajde hyp në bashkë. Jo më qanë ngushtë, më shpiju fare. Hajde.